Nga periferia, drejt qendrës së Tiranës, çmimi i karburanteve ka vlera koma më të larta, pavarësisht se në çdo pikë është reflektuar kjo rritje. Çmimi i naftës shkon në 194 lek, e ndërsa gazi deri në 85 lek. Për drejtuesit e mjeteve, këto çmime janë të papërballueshme, posedimi një makine dhe lëvizshmëria me të, thon ata, është një nevojë, ndaj çmimi në treg është i pajustifikueshëm. Ka shkuar aq shumë sa që ne përfundimisht jemi drejt falementimit, sidomos dikush që merret me punë. Shumë e vështirë. Mos pa thënë e papërballueshme. Na myti fare karburanti. Trafiku dyfishon kostot e shpenzimeve. Kjo është kosta defisht, jo shumë, jo e shtuar, po defisht e shtuar. Më shumë sa ç'duhet po shpenzon. Ka shumë trafik. Po. Ja neve vemi në shkollë ti marrim fëmijët, po. Stresuese, ç'a të bëjmë? E ndërsa për qytetarët e tjerë të cilët e përdorin gazin për gatim dhe ngroje, shtrenjtimi është ndjer edhe më shumë. Sa të duash ndër me rrogat tona? Kjo punë rregullohet vetëm me të ngritur. Po si se kemi ndjer, ndjehet jashtë mase po. S'kemi nga t'ja mbajmë. Banka e Shqipërisë ka njoftuar se rritja e çmimeve do të stabilizohet në gjysmën e parë të vitit të ardhshëm. Deri atëherë qytetarët do të duhet të përballen me këto çmime.